Mëngjes, Flejtët apo shut, prom, kun një natë shumë interesant. Qështu kur jam në udhëtim, pa u pështell me m'dal kej punë tjetër, se Shqipdoni për çuditet, thot, pse ti laptopin me veti. Po, ku me s'me marrë laptopin me veti? Dy natë përpara, me inqizu me Red Bullin. Normal, unë jam njeri, frymoj, nga mishi jam. Po kam nevojë edhe me nejt edhe pak me familje, a din? Me kajt. Po shka me bo tash? Po unë drejtoni, qysh kesh të dash për në gjumë, thash që unë në mëngjes, a din, po nej se qështu ja bëj zakonisht. Unë tha du me dalë me hongër buk, thash, hajt mas e pe vi edhe unë, 11:30. Dynge, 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 dyng, dyng, s'kum di gjo 4 e jam. Po më rëndësi puna u kry, po me gjumin a deficit, po që kanë thonë më që me gjumë e teshat vjetra ngi është bëll. Që babë të shkojmë të hajmë pak me ngjezin. Okej, tash kena hyp këmbe edhe jena nis për Pej. Tash jena në Arbëri. Në Pej plani është me shku të Drini Bardh në qytet. Edhe një dy tre vene tjera, po ta këshyri. Qysh po del sakt. Pa më ndodha matiqanit, matimac, për thëshin. Gjendja është kësi lloji. Që, setrën në gjysë të këm vesh. Se jem bo si pleqt, reumatizmi m'ka kap. E ja pra këtu Peja sa bukur, klientat për na lypin me bor. Venda me bor. Edhe mundësia vetme është me shku me helikopter. Gjeravica i bje, si bje. Unë në Gjeravicë jam gomi se më kujtohet cili mal është qëto se janë plot mal. Gjeravica pak ma qanaj. Shqipdoni për thot pret se e di. që e kam mësu i farë vjershe. E kam mësu për 15 minuta, po që 15 minuta so ka i kujtohet. Veç pak se veç e, që thojnë veç të parën, shkënin e parë. Qërë qëtu, a Ta pse gjoj. qysh pi del loading? Që. Gjuha shqipe. Ah, po Hajde që, shkojnë, hajde shkojnë e parë, hajde, vazhdoj. Gjuha shqipe. Si bilbil që të cëron, gjuha jon ëmbël tingëllon. Sigur, avnia që e ka ata. E drejta penale. E drejta penale, ja, mos fjalë. Është e bukur sy hyjnesh, të matet nuk ka pesh. E çmuar si margaritare, fjalët e saj buron ar. Ta mësoj, ta thu, ta... A thoj më njerë? Po, Gjuha shqipe. Si bilbil që cicëron, gjuha jon ëmbël tingëllon. Është e bukur sy hyjnesh, të matet nuk ka pesh. E çmuar si margaritare, fjalët e saj buron ar. Ta mësosh është mrekulli, ta ruash është pasuri. Në për gjithë botën të udhtoj, e mira gjuhë po ti mësoj. Besa bes jo asnjëherë gjuhën shqipe se harroj. Të lumt o Shqipdon, shihet që e ki emrin që të përshtatet. E don shqipen. Shqip, veç Shqipdon, a ki pa kjo arabisht s'don. Alright. Kena ardhë te ujvara e Drinit, ku ka restoranti. Se s'vile njerëz le të knaqen. Kuku që ka kërsit e i koma, krapi ka kërsit. Hajde këtu, kuti, kuti, hajde, të kuti, E mirë që ta qanë. O, kuku, kuku, kuku. Ujqe, ujqe. Jalla, hajde, jalla, hajde. Hiç për që unë të na? A hiqa? Ej, ku i ka qënë, ama? Ku e? Be, ku- Me i nxirru. Pse po i nxirren? If you want, you can lock it inside. Yeah, you can lock it inside. Because it's also the sound from the Mikrofonin ja vënova, tash inshallah që kjo është zhurma e ujit, nuk do të jetë shumë prezente në mikrofon. Tash do më jena bashkë të ujvara. Tëra ujin këtë poshtë. Një farë flladi i lehtë po vjen, ha? Po, e mira që edhe diell po kena ka pak, po na i ngroh lekurat, shumë po më pëlqen. Edhe çajo që ato ishin të. Dole që atje. Po. Po lidhe se mira, që aty s'del. Apo që ka shkoje? Ja, ja, mirë. 3, 2, 1, jalla! Mirë. Good, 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 good. By the way, do të më kallzu edhe këtë ne, që Ah, që kja a, dhe ma, ku ketë ma jo që sot e lyp? burimi i Drinit Bardh, kushdo që alo sukon, Në ja vlen Radavc. shumë e ardh, është në Radavc, në Pej, edhe veç kështu në njerë mas pari, çfarë shtypje të madhe ka. Mirë është këtu m'ja qit një turbin e me t'i myt me peshi me krejt. Se e kena zanat. E kem zanat populli jën, mi shkatru burime natyrore. Do me thonë, si pas meje, shtypja është tikon So bar, shumë barë. Shumë barë sa që nuk e di as vet. krejt jeshil është Edhe shtypja. po na pëlqe, se jam konë mëti, ka këgjo një Po po pëlqe edhe mu. Kështu e kryetëm xhirimet, kam pas me xhiru te Drini Bardh, ka mundësi që him në shpellë, ka mundësi, ta shoh. Fahati për thirë. Hajde, let's go. Fahadi, by the way, na ja u kena lënë emrat shqip. Njëri ka Fehad, na i thojna Fehati, se pak ma lehtë shqip. Njëri ka Rejad, na i thojmë Riyadi. Njëri ka Abdullah, na i thojna Abdul, si gjithmonë. Ai tjetri e ka Khaled, aty s'po kisha mi thonë, veç Khaled. Okej, e qëtu jena bashkë te hymja ku ka shumë ujë edhe ku bash buron. Mundi me po. është super, super pamje. Edhe o të fry shumë, para më ne dhjetor edhe çfarë ftofti. Arnot Kosova Republik. Hajde buke, janë lodh kamera. Kena orë në një mal ku ka horse ranch diçka. Këta besoj që i keni pa në internet, ku ka një swing që aty ku është si luhaç, që ai luhaç i madh është. Se di sa po shihet, se shko ki dillit. Edhe që aty i pas kom kual, një patkue të madh. Edhe që i kena do pata. A jena shumë në nalt, Shko ka bëhet me vlla qështu? jena nalt në pej, kena hyp shumë nalt. Shumë nalt kena hyp. Që aty e nalt u pej. Hajde vazhdoni, fal për pengesën, fal. fal. You want to speak Arabic? Yeah, of course, why not? Say we السلام are عليكم. Salam How are you? alaikum. Good. يلا شباب. Jalla shabab. Jalla, Jalla jalla. Çaj është regjisori, po e ban planin se çka me bo tek me bo. Po i mirë është që po na i lën dorë këtë shumë neve. Po thot që thojnë ana ju po dini ju po grani. Edhe po na i le e që ku është. Peja do më thonë komplet poshtë atje. Big City, ha? O, qetësi, ruhe, ruhe. Ruhe bite. Ruhe, bite, ruhe! Shoka bëhet më që kena shto. ardhë, janë gëzu, janë gëzu që kena ardhë. Që ajo me da. Gëzu, është e kitarë. Ai një gëzu që kena ardhë! Ai di gëzu. Që ultia. Veç pak, veç pak, veç pak, qëtë, qëtë, veç pak, veç pak. Që më një Veç pak, veç pak. Ej, Ej, ka dalve? qa është? Kur të tham unë 3, ju bani aha. 1, 2, 3. Po më pëlqen, pak vën, Hec po më tash, pëlqen, hec, e hajde. mirë, në rregull, boll. Hajde, boll. Që kaq, po, o, që e kru njëri veshin me dron në dorë, s'ti ja zvet. Ti je Thoj ke, Ko, shok, ka mundësi që je personi i parë në botë që e krun veshin me dren. A më no, la. Ani, që tash me helik. Shikse. Personi i parë që kruan Po, veshin me helik. po. Kqyre. Pak Personi i parë që kruan veshin me helik me ndihmës. ma- Edhe ndihmësin. Kena me xhiru të fol apet. Ma herët e banën një xhirim të shpejt që aty. Edhe që to. Tash e kena një rast interesant e në dokumentar për hen edhe Toni. Toni jën. Toni jën. Toni, si po ndihesh? Shumë jam të zgjuar. Entuziuar. Okay. Now turn to the city. Great. That's perfect. Let the Okay, okay, hajde. Afro është edhe pak. Kam më ta xhiru mikro këtë telefonin. شوي لموا عشان بنطلعكم Kemi e xhiru mikrofonin. Mikrofonin kam e xhiru. Okej, ne trose ka një herë ban foto. Qa ashtu edhe një? Trose do më Edhe thonë një? preke. Preke, kjo shqipe e shqipëruar. Okej, one more. Okej. Qëtu jena në pazar të Pejës, e unë nuk ku kisha konë asnjëherë, se kom ditë që është ky pazar. Po ka një ngjashëm shumë me Gjakovës, po që edhe flamurin anaj, hajde të Po, kjo ka shumë interesant edhe po më pëlqen, ma i ngarku më do ka sikur në se në Gjakovë. Disa ju kujtohen kur na kepshin, këna konë të vogël e s'këshyre sa e trash është. Ti në zek ishte edhe komë të zgatën komë ti në zetë. Qysh mërë koma se Qyre më përvesha? Që e kjo? Sa i mirë. Okej. Na nal me pushu pak se gati se u kry dita, sot e kanë zgat. Sot e kanë zgat pak ma shumë se që dohet. Po mirë ka shku kështu, në përgjithësi jena lodhë me thonë drejtën se s'kena hungër drek hala, është ora 4. Kena hungër veç mëngjes me Dullën këtu. Staying with Dulla. Pedro Baston, Stereo Sura. Edhe I'm making a vlog just like you, bro. Really? Yes. That's good. Normal veç edhe një shot e kena në shesh edhe e krytëm për sot. Edhe me shku më ngrë buk, me mshil sot. Po besoj që deri në 5, 5 e gjys maksimum i kryet. Tash kanë hi qëtu, ka ime një shitore o të këshyrë të thika të senet vjetra. Që atje? Opa, hajde fokusoje, që atje, që aty. Edhe... Let me talk to you. Okay. Listen English. everyone, listen everyone. Your friend here is very nice and he's very professional when he's working. He only got one problem, and this problem is between me and him. Imagine, he don't want me to introduce me to any girl here. He said, I am married. I was like, okay, you are married. I need to know any girl here. He said, no, no, I am married. I cannot talk to girls, so you cannot talk to girls. Talk to them. Give That's them how some we do comment it in about Kosovo. Abdullah, his name is Abdullah. He's enjoying it very much here. Sometimes he wants to talk to. Po pse më ram të fol anglisht unë? Why I'm talking English? Bring him back. Not sometimes, I always do. There is no sometimes in it. Gjithmonë ky po ka qef me fol grave, po unë i kam thonë që falju vetë. Se na vetë xhirojmë. Na çta e di me bo, çta pe bëj mas miri. Tan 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 ra, tan tan tan. Hajde bësh me fishllu edhe ti edhe unë pak jesh. Hajde. Veç pak se unë mas pare me fishllu s'di. Një ma? Veç pak. Kapi mos e qet pak se del ma e holl. Se ka, se ka. Nuk bën, nuk bën. Që Mi shkojnë mirë me ti që unë Gjakovë, me pas shku në shtëpi kisha hungër bukë në i mish me speca. Alo, ma mirë shkon, pa me nërqie, be që të këshyrë të Ju kisha video. thirrë edhe juve. It's mean Albi in means Arabic. my heart, zemër. Albi. I need a drone, just one shot drone to switch. Tash jena këtu në kombi, sa po hëngrëm buk. Plus, Plus. Jena knoq, peja u kry. Tash veç jena të shku deri në hotel ku kema herët e drinje se i ka harru syzat. Mi marr atë edhe me shku në Prizren me bujt. Nesër e kem Prizren. Kështu që në pej kena kalu shumë mirë. Pika tona i kena kry. Me ecë kena ecë shumë, sigurt një 10.000 hapa i kena bo, se pe vrej në bast komve që po dhomin. po të 14.000 po. Po, për 10.000 nëse kena këshur kora, një për 2-300 kërit se për 10.000. Kështu që vetëm ju përshëndesim, shihem në ditën tjetër. Peace out. Hajde, o të peace out. Hajde, peace out.